Ju kemi tregu që në përmes kësaj prove javore, njëri prej grupeve do të ketë avantaj. Banor, po më dëgjoni? Po. Ok. Baba ka vendos, fillimisht po duam ju falenderu tri grupet që jeni mundu aqë shumë edhe na keni sjell shumë pozitivitet me ato improvizimet e juaja për emisione, po e dini që veç një grup ka me dalë në fund fituse. E lusim regjim për pak muzik. Baba ka vendos. Që grupe i cili e ka kryt detyren e provës javore në mënyrën më të mirë, dhe që ka qenë më aktive, dhe ka marrë shumë seriozisht provën e javës, që do të thotë do të shpallet fituesi i kësaj provës javore, është Albionës, juve dhe Kenit! Urime! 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 O zema ime! Kjo do të thotë... Urime! Kjo do të thotë që grupi juaj, nga kjo moment, do të hapet një votim i cili do ndodhë në live streamin ton të YouTube-ës, aty e keni mundësin që të votani se cilin prej pjesarve të grupit që është Albiona më falni, Albiona, juve dhe keni, cilin doni që të shpallet në fund fituesi i kësaj loja dhe të shpallet Zavenc Baba i kësaj jave. Keni mundësin që të votani në live streamin ton të YouTube-et. Atëher, banor, a jeni të lumtur? Qysh jo? Prof, pse e përqave kundërshtarin? Përqave kundërshtarin sepse e kom deklarua dhe ma erët që kur është një sfit në pytje, ma qef kom me fitu kjo sësa une. Okej, Ante, komentet e tua mbi këtë prof?